Allahu te bareke ve taala ka bërë shkak, ka bërë sebeb që dikush tjetë i veçantë për neve dhe ai tjetë shkaku kryesor pse ne jemi në jetën e kësaj bote. Apo ata dy janë shkaku kryesor që ne jemi në jetën e kësaj bote. Është fjala për kënd, për prindrit, për nanat edhe për baballarët. Pra, ai cili është mirënjohës, ai cili është falendërues, ai cili është bamirës, ai cili i kënaq prindrit e vet, ai arrin lumturinë e përjetshme, lumturinë e amshueshmërisë. Saqë një prej shkaqeve kryesore kanë thonë ulemaja, dietarët, për me qenë i lumtur, fillimisht me një lumturi kësaj bote, aq sa mundet, njeriu me arrit, por me arrit atë lumturinë e ahiretit, lumturinë e amshueshme, lumturinë e përjetshme, është bamirësia ndaj prindve. Me i bo ata të lumtur, me i bo ata të kënaqur, ata me qenë çdo herë të disponuar me prezencën tonë, me fjalët e tua, me sjelljet e tua, me gjestet e tua. Çfarë do të bësh për këtyre, ata kënaqen. I kënaq çdo herë. Dhe ai djala apo vajzë që është bamirës ndaj prindve, ati hapet lumturia për këtë botë, i hapet lumturia, e shijon në zemrën, në shpirtin e tij, pastaj i hapen dyert e xhenetit, e në veçanti ajo dera që në të nuk hyn askush tjetër përveç bamirësve ndaj prindve. Atyre ju hapet edhe një lidhje prej tokës tek Allahu te bareke ve taala lart përmes duas së prindve. Nuk ka lutje që mund ta bëj ndokush për dikën edhe të pranohet më shpejt tek Allahu se sa lutja e prindërve që e bojnë për fëmijët e tyre, djem apo vajza qofshin. E tash, nëse ne dëshirojmë kështu që në radhë parë të kënaqim veten tonë këtë botë, e pastaj edhe në botën tjetër. E me këto arrim edhe kënaqësinë e Allahut te bareke ve taala, ti kënaqshim prindrit. Ti kënaqshim prindrit sepse është shkaku për shkaqeve kryesore që Allahu të bëj ty të lumtur në jetën e kësaj bote, pastaj të jesh i lumtur edhe në jetën e varrit, e pastaj të arrish atë lumturinë që të gjithë e synojmë edhe e imagjinojmë, lumturinë e përjetshme. Për ata Ibn Mesudi radiallahu anhu thot e kam pyet pejgamberin alayhi salatu wassalam duke i thënë, o i dërguari i Allahut, cila punë është më e dashur tek Allahu te bareke ve taala, e pejgamberi alayhi salatu wassalam i ka thënë as-salatu ala waqtiha, namazi në kohën e tij të duhur. Pastaj Ibn Mesudi i tha, cila punë pas namazit është prej punëve më të dashura tek Allahu te bareke ve taala, e pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha, thumma birrul walidain, pastaj tha është bamirësia ndaj prindërve. Pastaj është bamirësia ndaj prindërve, që do të thot prej punëve të rënditura ndër prioritetet e para në jetën e besimtarit musliman, pas namazit që është lidhja me krijuesin. E dyta që është lidhja me krijesat kush? Është bamirësia ndaj prindërve. Pra, me i bë ata të lumtur, me i bë ata të gëzuar, me fut në zemrat e tyre atë dashnin, apo lumturin, apo harmonin, apo disponimin. Edhe kjo është një qëllim që nuk bën të lihet se let mund të arrihet, se prindrit kënaqen me pak. Nuk presin ata diçka gjigante, diçka shumë të madhe prej fëmijëve të tyre. Por në radhë parë të ju binden, ti dëgjojnë, ti respektojnë, e kështu me radhë. Andaj në hadithin që tregon Abdullah ibn Umeri nga pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ka thonë ridallah fi ridal walidain, kënaqësia e Allahut
është në kënaqësinë e prindërve. Wa sakhatullah fi sakhatil walidain, e hidhrimi apo zemrimi i Allahut është në hidhrimin e prindërve. Pra është një kriter apo një standard i vendosur që let arrihet për ata që kanë vullnet dhe për ata që kanë ambicie për punë të mira edhe punë të mbara.